Zotë Gjevat, a më dhe nga full pak për fëminin e ju, rejt nuk e njerit, familja ju që shka qenë, ju që shkini qenë si fëmi, edhe gjana që i monin mend si fëmi. Po si fëmi, si me thonë çdo fëmi i Kosovarit, jemi rrit dhe në kushtet të rana ekonomike, rrjedh nga një familje kështu me tradita të vlerave, me tradita kombëtare, njerëzore, morale, fetare, e të gjitha këto më radh, dhe si femini, kohën ne kemi kalu shumë të vështirë, kushtet tona kanë qenë jashtëzakonisht të vështira, kemi udhëtuar dikon 6-7 kilometra me shku në shkollë, pastaj s'kemi pas libra, s'kemi pas veshmbathje, s'kemi pas ushqime të mira, derisa kemi fillu pak që me urrit, kemi fillu që babën të pashkollum, nanën të pashkollume, familja e pashkollume, edhe pa punësume, dhe më thonë, në kushtet të jetë rana të asoj kohë që unë e përjetoj dhe majmen, edhe kështu që të e pa nevojën e arsimimit, e shkollimit, të angazhimit, jemi detyru edhe ndoshta edhe jashtë aty në mundësive tona, kapacitetet tona për me u gjetë, për me ardhë të rritje, të shkollimi, të punësimi edhe me mbajt familjen edhe kështu prandaj kemi pas kushtet vështira, kushtet rana dhe jo vetëm unë, po majmen një tërë fshati, tërë gjenerata ime, shokët e mi, unë kam shku në shkollë, unë majmen kam shku në shkollë me opong të likurës. Unë majmen vend çantës kam bajt, kemi thonë çantës janë gjik të likurës, dhe maru me që nga maru në ana. Unë vitin kom li me 19/4/1958. Edhe kështu që kam qka rëfej për feminin time, se kemi vujt, kemi hjek, pastaj pushteti huj, se familja ime kishte vujt, dyshim, politiki... Cili ka qenë fshati ju? Fshati Bubavec, kuvendi komunal tash i Malishevës, dyshim për politikë ishte dërguar në Burg, dënohet me 4 vjet në Burgjët Nishit, atje e mysin nga torturat, e mysin edhe sot se ditë nuk ja dim as varin. Dhe s'kemi pas mundësi me hap të pame për të. Dhe me thonë, pastaj familja është leqit, është largu, s'kanë guzu njerës me ardhë, shtetin e ka marrë në synjë, edhe kështu që kemi pas kushtet të rana të egzistimit edhe të jetesë, prandaj ajo është situata dhe një kohë shumë e vështirë, rana të asiguve, edhe shpesh ndoshta edhe ku ju tregoj fëmijëve të mi se çush kemi vujt, atë thonë babsi është e mundur. Është e mundur se kanë qenë rrethanat e tilla që kemi përjetuar të merr, kemi përjetuar gjithçka. Hajë mos e përmanda dhe për gjyshin, çka ka qenë aktiviteti? Gjyshi ka qenë, gjyshi im ka qenë kryeplak i fshatit. Dhe atëre lëvizjet e kaçakëve, i ka stërhu ata njerëz se i kanë marrë rezistencë kauzës kombëtare, që nuk kanë pajtuar me regjimin ish jugoslavist asaj kohe. Edhe pse ne kemi prekrata, edhe pse si kryeplak i fshatit, dhe i ka stërhu ata njerëz, edhe ata njerëz jenë zonë familjen time, jenë pushkatu ata pa gjyq në Mustaf Durguti, me djalin Nureddinin, edhe një nip që emni për jaroj, 3 vetin pushkatu. Babgjyshim edhe 3 kusherit tjerë jenë marë, edhe jenë dërgu në Burgun e Prizrenit, jenë gjyku në Prishtinë, edhe jenë vujt, i kanë qu, i kanë internu në burgjët famkeqet e Nishit, edhe gjyshin tim në Pozharavec, pastaj edhe në Nish, dërtu që gjyshin tim e zenë vdekja në Burgun e Nishit, edhe nuk ja dim sot asë dite ku e ka varin. Dhe me thonë, pe maltretime, pe torturave, pe rrahjeve, e ka nërë dete lukidimi fizike dinësh. Edhe aq më keq që kur ka vdek, kanë lemru njerëzit, ka vdek Limon Azizi, edhe nuk kemi guzu me majtë pame se kemi qenë të përjashtuar nga shteti. Nuk kanë guzu misht, natën në armën apo, natën së lezës, nuk kemi guzu me hap të pame si të zakon për familjen tonë, s'kemi guzu. Kjo ka qenë, aja që është edhe mshme, që është edhe mërshme, mos më guzu edhe pame me majtë, mos më guzu, me manifestu mërzin para tjerë, dhe pëse mërzin se shtetit e ka maket mu. Kjo është shteti Serboslav. Sa kemi qenë? Na kemi qenë, kemi lindë gjithset 6 vllazër e 2 motra. Një motër ka vdek, ndërsa na jemi gjallë 7. 6 vllazër dhe një motër e kemi. Që ka qenë i dajus? Cilë shkollë kemi shku? Na kemi shku në shkollën fillore atë në Bajramit Kijeve. Sa ti kem kry shkollën e fillore,
Unë edhe tanë vllazët e mi, edhe motra ime, edhe më pastaj tani unë kam vazhduar medresen e mesme Alaudin këtu në Prishtinë, kam mbaru 5 vite, dhe më pastaj e kam kryer shkollën e lartë pedagogjike histori, gjeografi në Gjakov, në Bajramsur, dhe punoj që nga viti 79 deri sot punoj si punëtor ose islamolog në xhamin e fshatit Bubaves. Nikosisht që 4 mandate jam edhe kryetar i Bashkisë Islame të Malishevës. Po, në shtanë Gjakov, kur keni shku? Po masi marova unë medresen këtu, unë kisha dëshirë me u regjistru në fakultetin filozofik Dega Orientalistikës, por atëherë Sarajeva e kishtë hapë fakultetin e studimeve islame, edhe do që kuadrat e medreses të shkojnë në fakultetin Sarajev, e mos me pas drejt më regjistru në shkolla tjera me një marrëveshje me Ministrinë e Arsimit. Kjo ka qenë një marrëveshje famkeqe për ne. Pra nuk i kemi pas drejt ku dushti më shkollu. Se me medrese ke pas drejt të gjitha fakultetet, vetëm ai zotit kanë pranuar se ka qenë një shkollë që ka pas kuadra, ka pas gjenerata dhe kanë korrë sukses në çdo fakultet që kanë vazhduar nxënësit e medreses. Edhe kështu që jam detyruar atëherë s'kam mujt me u regjistru në fakultetin orientalistikës, atëherë ishëm kallabllak fëmijë, i kishëm pleqt, kishëm gjyshin, kisha vllavin e gjyshit, edhe ashtu që u detyrova me u morë me punën, me ju ikë studime për pak kohë, dhe me ju siguru ekzistencë. Gradualisht ka dalë ma votën e viteve 90-ta, unë e regjistrova në shkollën e lartë u regjistrova, edhe atje mbarova studimet, edhe nuk e vazhdova, nuk e ndërpreva punën dhe kam vazhduar, kështu që jam i kualifikuar edhe në aspektin e historisë, gjeografisë dhe edhe në aspektin e këtij profesionit tim që kam filluar mas klasës 8, domethënë medreses. Pasi unë kreva klasën e 8, kisha pasion, kisha dëshirë të merrem, pasi prindët e mi kanë qenë fetar, jetmonë me fen, gjithmonë na kanë edukuar në të frymën e edukimit njerëzor, shpirtëror, moral, kombëtar. Edhe unë kështu filloja të mendoj ku të gjindem pas klasës 8, si nxënës, si semi-maturant, atëherë kush ëndrat e tija ka më regjistru, ku me shku, ka kishin njerëz që kishin sens, ku jam mërkemen që kur sukses, edhe unë gjeta vetë, unë thash du me u regjistrua në medrese. E bëj bised me babët, ku dush, unë s'po të pengoj ku është dëshira jote. Edhe çka ndodhi këtu. Dhe unë erdha e u regjistrova në medrese. Edhe kur u regjistrova në medrese, më pranun, s'ka problem, edhe gjatë kësaj kohe, vitet e 70, 71, 72, ato vite, edhe vjen dikush nga afërsia ime, që nuk e di sot asaj dite, edhe vjen i tërheq dokumentacionin me tërheqin në medrese. Nuk dën me mlan mu në këtë rrugë, kinse është pra me toni, kinse na duhet mes për para, kinse na ke kthy mrapa, edhe nuk e di kush vjen i mi tërheq dokumentat. Edhe kur vjen këtu, filloi procesi mësimor, vin shtator, edhe më thonë ti djalë çfarë do këtu? Po jam pranuar në shkollë, pse çfarë do të keni pranuar? Thotë jo, ti s'ki dokumenta këtu. Po është vërtet, po vërtet, qyrtë ti zotni, o ti djalë. Të daj drejtorit, tu dokumentat tu i ka marr dikush, kush më ka marr dokumentat e mi? Ardhi familjar ju ti ka marr. Po mi më zotni thash, po a duhet më në shku unë me çana dikush, dikush i ka marr, jo nuk e di, dikush i ka tërheq. Dhe çfarë ndodhi? Jam detyruar, jam kthyer marr në më u regjistru mas më vitin në gjimnazën e Kievës. U hap të gjimnazë atëherë, edhe jam regjistru. Po gjithmonë mendjen të medreseja. Gjithmonë mendjen këtu. Dhe unë nuk du me mësu atëherë, nuk doja të mësoj. Edhe kisha një profesor më tash i ndjerë, një ka qenë një njës i mirë i gramatikës zhurë Shqipe, mos të më nështë e i pari në Kosovë, dhe do të thë që i pari, ka qenë një Tafil Kelmendi, ka qenë ligjerus, fakultet studime këtu, albanologjisë, ka vdek më ushtre, dhe Tafili vjen edhe më regjistron në gjimnazën e Kievës, të aludu se është brapa Antoni, s'është e kohës, s'është përparimtare, së një ditë mire këtu, dhe unë u nalë aty, dhe për fat edhe Tafili në kujdestar klasë.
Dhe unë nuk doja të mësoj edhe fare. Edhe isha i dëpt, së s'deshe me mësu, edhe ta fili, dhe të kisha unë dikun një 6-7 nisha, po dhe nuk deshe me mësu. Dhe të Xhavat Kryzeu i ka pas 2 dëpta, thet po këshilla arsimtar, ju luta, edhe pak e kam një lidhja afërsi, edhe kështu Xhavat Kryzeu thet kalon edhe kalon Xhavati. Thash ja, unë s'kum kalu, s'u me kalu. O djalë, pa a je normal? Jo normal. Profesor, unë nuk du me undal. Unë nuk du me ndal në gjimnaz, edhe posa mbaru viti ka marrë dokumentacion dhe prap i marrë medrese. Me dokumenta. Cilën vit ka qenë? Viti 73, 74. Edhe vijin medrese, të drejtorit, unë jam në Xhavat Kryzeu, kam apliku vjet, kam konkuru, kam marrë dokumentacionit, kam qenë gjimnaz, që kam kalu, s'kam dash me nejt, jem i përcendrum medrese. Hada bre gjatë, se s'ka problem. Edhe jem mendos, edhe kam vazhdu, edhe kam kry me sukses mirë medresin. Dhe filloj procesim mësimor dita e parë. Vi unë në medrese, edhe mbja radha më ullë në bankën e funit, afër në dritare e qelë. Dritare hekurit, edhe në prezentar profesor Mulla Sadri, profeseshi, si që unë ju, unë që unë kam Xhavat Kryzeu, edhe t'ja hi me kokë dere, dritares. Edhe unë kryzi për di, thash qete Xhavat Kryzeu, edhe që ja punë me kokë dritares. Nuk e harrojtë, më thonë, të që po flasë që 40 vite. Edhe tani, aja indjeri rahmet pasë, më shije pasë, që thojmë na, gjithmonë, tani, dhe ka ajtë kryzi, edhe ishte kjo, aja dita parë, e medreses që në nuk harroj kër i rash me kokë dritares Xhavat Kryzeu, tha pe di që Kryzeu po, dhe bëjt pash jahina dritares Xhavat Kryzeu. Edhe në medrese, për mu ishte prap një kohë ishte e vështirë. Gjendje ekonomike ishte e ranë për mu, prap ishte e ranë. Por falenderoj krijuesin e gjithësisë edhe gjithë ata donatorë që kanë ndihmu medresen, edhe aty kemi pas 50 me 50, 50% me pagu. Vetë 50% ke pas me pagu që ka qenë ushqimi, ka qenë në internati. Dhe më thonë, pak një mundësi, një 50% një mundësi, që për mu ishte bolla, ajo ishte mjaft, se ndoshta mos me pas qenë edhe 50%, ndoshta s'isha mujtë edhe këtu me vazhdu mësimin. Jam nisë marrë në Prishtinë, sikur me thot tash, kushton prej Kievës, marrë në Prishtinë 2 euro gjysë të merr autobusi. Jam marrë me 2 euro gjysë, për me nejt një javë, edhe të kom hargju 2 euro gjysë, ja kom dhanë kondukterit, edhe kom qenë një javë ditë në Prishtinë pas një cent. Edhe ja kam marrë një shokut, edhe 2 euro gjysë, me u kthy, me shpresë se në javën tjetër ndoshta do të sjell ndonjë lek tjetër, edhe më ia dhon atij shokut, edhe kështu që më ka ndihmuar dhe shok shumë. Domethënë, që ka qenë një gjendje rënë, përgjithësi të disa familje. Nëna pa të shkel që ashtu koha historisë, pa të shkel, pa të injoruna, pa të gjunjëzu, jo me të lanë më shkollu, jo me të lanë më punësu, jo me të lanë më përparu, edhe ishte sa familja ime ka me gjallë me bujësin, me blektorin, me këtu, edhe kështu që ishte situatë rënë. Prandaj kam mjaft kujtimet asaj se çu shum marr dhe çu shum kthy, çu shum jetuar një javë ditë, çu shkojmë nejt. Unë shoh sot fëmijët e mi, marrin 4-50 euro, 50 euro, s'knaqen, spajtohen, kanë garderobën e mirë, kanë ushqimin e mirë, kanë telefona, kanë standarde, regjësojnë autoshkollat, edhe prap nuk janë të kënaqur, s'u kënaqur. Unë me mësimin e tyre bab, pse valla rrova këtë provim, pse bab ta na kushtet me rrym, vjen fëmijët e mi dalin marr Kiev me makinë, i çojnë deri në Kiev në autobus me makinë. Mu kush, unë më çu në orën 5, kom kalu në për 50 shen. Më shku deri në Kiev, në për 50 shen, në për 50 sakrifisa, në për 50 rreziqe. Fëmijë 16 vjeç. Natër më qunë 5, me dalë deri në orën me za autobusin e 7:30 marrë në Kiev. Ishte të merë borë, mraz, ftoft, mëshirën e Zotit pak për cilë kush fara absolutisht. Edhe kjo një gjendje rënë. Prandaj ndryshimi, me marrë ndryshimi asaj kohë, me këtë kohë, jemi larg, shumë larg. Prandaj gjenerata e re nuk përjep maksimumin e vetë mundësive për më shkollu, për me ditë vlerën arsimit shkollës, editorisë. Editoria është generatori i të mirave që sjell këtë botë Zoti. Edhe kjo pastaj unë marrova medresen, diplomova,
disa nga shokët e mi dulën në lindje në botën e lindjes shtete arabe, një pjesë dulën atje, kryen studimet, unë meta mrapa atyre, për shkaq ekonomike, dhe me një mu familjes dhe u punsova më njerë, dhe më thonë, si e kam kryu shkollën, si kam diplomu, jam punsu në detyre në imamit. Dhe këtu ishin në rast që një kumë përjetu dhe unë më shumë shokë dhe me familje, me shumë familjarë dhe me shumë bashkamit. Po situata ishte tilë që me i përbalu dhe të sfida tjetës. Tash, për disha krej tjetër. Çfarë që në aktivitet dhe ju gjatë viteve të dheta? Gjatë viteve të dheta, unë fillova karierën time si i ri në një profesion shumë të ndjeshëm. Unë këto vite e kom bon, nuk di që ka është me vesh pantol farmerik. As me math patike, as me dalë me lu me tëp, as me marrë me një aktivitet sportiv. Ishte mentaliteti asaj kuhe, hoxha qysh me lu me tëp, hoxha qysh me vesh trenerka, hoxha qysh me lëshu flakt, hoxha qysh me bajt syza, ka qenë hoxha qysh me hypë kemi grakeret, turp, unë e kam zakjet ku, që 37 vjetë që jam dalë detyrë. Që 37 vite. Ko gja një është një ku e gjatë, e kam zonë, do më thonë, i takoj qësa generate që kam taku njerëz që në le vitin 1889. 1800, do më thonë, tash 2000, do më thonë, kam taku njerëz të shekullit 18, 19, edhe tash im shekullin e 20. Ilmona dikun 58 vite. Dhe kështu që këto ishin ato peripetit, ato edhe ajo nostalgjia, edhe ato vujtet, edhe ato sakrificat, ka një herë në moment i knaqëm, për shumë pak, për ma shumë të idhërush, për gjithmonë të ju përpjek, qka me bon, qka me mëri. Dhe profesion jem ishte i tilë, thash, ishte një profesion që duhet me pas kujdes, në sjelljen, biseda, ishte një mision hynor, i shet, predikus, i fjallës Zotit. Dona me qenë vetë shemull i moralit i etikës, për i me dha dikuj tjetër shemull, dona. Thashtë nuk guzu ato sene, s'ku guzu me i ba. S'ku guzu me i ba absolutisht. Me pa kur të lu me të fare, me pa kur të lu sha, me pa kur të lu me letra. Ka qenë turp. Dhe kështu më rrit, kështu më eduku, kështu gati edhe u pjeka. Gjithmonë, ku marre, po koritna, turp, edhe për me i dhonë dikuna diçka me arsimu, me ndihmu, edhe kështu që deri në vitet e 90-ta, ka qenë, dhe më thonë, angazhimi im në aspektin e profesionit tim, të edukimit njerëzve, të përmisimit karakterit tyre, të moralit, të afërsis me ta, si të edukoj, si të shkollohen, si të rritën, si të jenë njerëz, si të dojnë shkollën, si të dojnë adhem, si të dojnë prind, si të dojnë mësusin, e ato kanë qenë ato pikat që unë kam sugjeru dhe kam mësu gjenerata dhe gjenerata. Dhe me pastaj, pasi që erdhe fillimi gjaret të dhe të njëshit. Ishin ato gjaret që ju se keni më përjetu, shqeqyrt se keni më përjetu, që filloj mu lëkund bota shqiptare, mu lëkund koncepti i qartës kombëtare në përgjithësi. Çka shqiptare filloj mu rënu? Të studentet, të burgosja intelektualve, burgosja masive njerëzve, debimi masiv gjeneratave jashtë, bëjke presion të rafë këtë drunë, atje stekë pasaportin. Për shumë presionit me intervenu, me dhonë para shumë, me të dha pasaportin me ikë jashtë. Ishtë të sene të rana, dhe të e pa situatën, të jetu me to, të e pa gjithmonë kërkesen e popullit, vullnetin e popullit, për ndryshim një gjendje ti se nuk dorua i kështu, burgosët elita intelektuale, profesor intelektual, njerëz adatar, njerëz që dojnë, njerëz që dënë me pa, nuk kishëm na, s'kishëm pretendime territoriale, me shku me marë teritorin Serbina. Na vitë shumë mësojmë Shqip, punojmë Shqip, desëm Shqip. Kjo është aja dëshira jonë. Edhe këto në amurat e regjimi asaj kohe. Nuk na lëndë. Ju shqiptarët s'do të më shkollu,
ju shqiptarët s'do të më mësu, ju shqiptarët mirë keni, ju do të qenë shtresa më e ulët e botës, me qenë shërptorët të Serbisë, edhe ata me bëjë çfarë donë me neve. Po e kuptoj, e ju këtë qenë të ditë të ne, çka? Të dhe të ne, unë kam jetu bashkë me kohën, i kam përkra protestat të studentëve, kam përkra unë dola vit 79 kom dalë në detyrë. Pasi mbarova, detyrim ka qenë bubavec, thash, e kreva medresen, 7 kam diplomu, 79, në 79 jem punësu, edhe bashkë me kohën, edhe në proceset të dhe të nishit, edhe pa të tje kur më pa navda e keqja. Edhe e ko ka qenë, nga 74 ka qenë pak një qëtësi relative e përkoshme, po pa drejta, tu s'ke pas drejti me mendu, ndrysh, pos një Kosovë në Serbi. Se Kosovë me mendu, Kosovë me qenë Republikë, pse me që Kosovë me qenë Kosovë Republikë. Kosovë me pas institucioni, me pas këtë drejtë, ta drejtë, s'ke pas drejtë, me pas akademi, ta s'ke pas drejtë, me pas ato, s'ke pas kur farë drejtë. Se një pjesë e madhe e ty në fakultetet kanë qenë të dalume dhe atërë dhe. Të me ishte një shtypje e drejtave elementare të njeriut. Dhe nuk je mujtë me i përbalu këtu. Ai që ka lexuar, ai që ka ditë pak më gjatë e ka përcjell situatën. Edhe kam jetu kështu me këtë situatë, unë bashkë me familjen edhe me shokët. Ty u përpjek me bë diçka, ty e thon një fjalë mirë, ty e bën një punë të mirë. Ty e fuqizu, këtë popull ty e përgatit këtë popull që po na vjen rreziku. Edhe që na erdhi rreziku. Herë ne kemi pasë, jemi ka shkuar drejt një rreziku të çfarës së Serbia me të çfaros me të zhdukat ka sipërfaqja edhe se ka dashur me marr, nuk i ka vënë njerëz, i kanë vyer tokën edhe xehën në toksore me marr kjo Kosovë plot minerale, plot xehë, plot ari më tu. Jo keni përcjellën ishte një intervistë një amerikani thotë, "Jo një flani mi arin e zi." Po mjerisht që halas, s'kem jarë ditë ato zhvillime ekonomike, plasimi tyne, nxjerrja, plasimi në treg botës, po nëse banë ato sare se punë për mu. Dhe kështu që, po thëmë që kemi pas një situatë shumë të ranë. Që shumë të përshin që të ndryshime politike në punën e jo? Kështë brend, unë isha në kontakt me podën, edhe isha në kontakt me masën, edhe ato reflektonin gjithmonë si që bëjmë, çka do të bëjmë. Me gjithë alaons, me punu, Adem Damaci ishte në Burg, ishte një elit intelektuale në Burgje, disa ishe në lëshu persekutu, disa, unë kisha shkollën e gashme se kisha të gjyshe jem, unë e disha, baba jem, gjyshe ime ka jetu e vej, dhe mas 10 vite të martes, ja kanë mytë burin, ka rritë jetima. Dhe kam qenë tamon në shpirtin edhe në mishin aty në personet që kanë persekutume, që kanë qenë vetë familje persekutume. Pastaj kanë qenë ato leqitje që thash, largimi kanë qenë me masa ndërkuese. Ne kanë qitë atëherë thonë, unë nuk e majmen o të kupin, i kanë dubu të mira materiale. Ti ki me dërzu që ka që mi ton grur, e kretë e grur, edhe ato kafsh edhe e bakti i ndërzu për Rusi. Kuha të kupit ka qenë një kuha akcioni armeve, edhe grumbullimi të pricës, në Vishakit, të kanë qenë 2 periudha famkeqe për popullin shqiptar. Kanë qenë masë ndeshkuese me i prezar shqiptarët me dalë për Turqi. Edhe me marrëndumi famkeq mes Jugosllavisë edhe mes Turqisë, 400.000 shqiptar që jenë dalë në ato vite me presion jenë shpërngull nga trojet e veta, jenë shku për Turqi. Tu e thonë Serbia, se atje keni fe, atje keni xhamia, atje keni edhe këtu s'ka vend edhe lëshon edhe kanik jenë për cilë. Ju keni pa të misionet që për bërë një stenishi ka po para 2 viteve Bahtiri Sakolli me shqiptar në Turqi. Nëse keni vrejt pak ato përjetimet e athaplet që shenë dalë, që kanik me kjere drunit, me ki në njësë për Turqi. Dhe i shkua nene një gjudë pamshishëm të shkretina të Anadolit. E ke ka qëtë merë i shqiptarisë. Dhe me thonë, ta në këto kanë qenë halë dhe brengat poplit
shqiptar që jemi rrit bashkë me to, që kemi përjetu të merë bashkë me popullin. Dhe gjithmonë jemi dashur me u solidarizu me një tjetër, me dhaj forcë, me dha kurajo, me dhon fuqi që mi përballu dhe mi rezistu asaj. Që mos dalëm jashtë, mos shpërngulemi, që shkollohemi, që ti përballojmë saj, se gjëllimi Serbia dënë këtë gjahë. Na me i pitujt, na mos u shkollu, na me qenë analfabet, edhe me bos çfarë do me neve. Po, falë Zotit, edhe angazhimit kemi pas intelektual, kemi pas profesor të ndershëm, kemi qenë kemi solidarizu me veprimet e Adem Demaçit, kemi solidarizu me veprimet e elitës intelektuale, që na kanë mësuar profesorëtar, i falenderoj, na kanë mbajtur kujtesën gjallë, na kanë mësuar për atë dashurinë, pastaj edhe familja, pastaj edhe rrethi edhe ku jemi eduku, edhe kjo na ka mbajtur gjallë që na me e ditë se ka po shkojmë edhe këto erë ka po na çojnë neve dhe çysh me qëndru. Prandaj ishin ato vite, ishin vite të rana, ishin të vështira. Kjo kontore, nëse pjesë e ligjëratave të mia. Po, edhe kjo ka qenë pjesë e ligjëratave mia. Patjetër se pjesë e ligjëratave. Ne kemi përdor shembuj, raste konkret çka ka ndodhur me po më herët edhe çfarë mund të na ndodhe. E kemi lidhë, kemi kërcëtu edhe kombëtarën edhe fetaren. Është e drejtë, patjetër sushme. Edhe na kemi thonë, kur spjegohet për dëshmorin. Është shkalla me lartë që e gradon Zoti një njeri që mbron interesin e pragun e shtëpisë vet. Si që patëm na rastin me Serbinë. Çdo gjë që është shqiptare, ne kemi dashur, thash më herët, s'kemi pretenduar të marrim territor të Serbisë, kemi mbrojt pragun tonë, s'kem pasur me shku. Prandaj ai çevritet që e merr plumbin e gjoks, ai njeri është pej aty në dëshmorëve, që thonë na peshehidve. Gjithçka e pasron ujt, dorën, ndytët, trupin ndytët, ujt e pasron. Gjakun e dëshmorit e ndyt ujë, nuk gëzon me pasru atë kufo. Edhe në aspektin fetar, po them, aja kufo mbetet me kokë shplut, edhe ai gjak edhe ato tesha pa u ndrru, se ajo është gjaku më sublim, gjaku më i shtrenjtë që e paguan Zoti dhe shpërblen me nektarin e xhenetit. Të ishin ligjëratat tona, do të thonë, me mbrojt identitetin ton, se këtë gjuhë shqipe Zoti na ka dhuru. S'kemi ditë me se kanë marrë vetë këtë gjuhë shqipe. Se si bëhoni tjetër me marrë gjuhë shqipe. Kështu kemi lindna. Edhe ta ka dhënë Zoti amanet. Xhavat i ki gjuhën shqipe, po. Edhe ata tjetër dëshmë me ato, mos fal shqip. Fal serbisht, je buri mirë. Po në serbisht je buri mirë. Shqip zor me fol. Pse i ka prek interesi. Se ka ditë shkollimi jon, gjallëria jon do ta rrezikon ato pse do të jem në Zotë vetit, ata i mësuan me qenë shërtor tyne. Edhe prandaj më ta marr dikush këtë gjuhë, ki përgjegjësi para Zotit. Me mbrojt, ki shpërmim para Zotit. Ta duhet me pasha. Gjuhën shqipe na ka dhënë Zoti. Kush e thet atje, Anaimi, sa e bukur, sa e lirë, gjuha shqipe, sa e mirë. Do të thonë, i këndon gjuhën shqipe, e madhështon gjuhën shqipe, se këtë gjuhë na ka falë vetë Zoti. Edhe duhet me mbrojt. Jo duhet me mbrojt. Edhe ki për detyrë obligative, mas me ta marrë kush gjuhën edhe identitetin tonë. Ti mund të jesh sot musliman, mund të jesh katolik, pas jesh ortodoks, pas jesh budist. Ama shqiptar je gjithë, duhet me zet gjithë. Se ki gjene shqiptare, gjak. Besimi mund të ndrosh. Identitetin e absolutisht. Prandaj, me mbrojt identitetin është çështje obligative Zotit. Me dek për to, shkalla më lartë e xhenetit. Edhe kështu kemi edukuar dhe mësu gjeneratat. Edhe kjo i ka mbajt, i ka forcuar, i ka mbajt gjatë, që me rezistu. Na kemi qenë këtu në Kosovë, një popull me dy fe, jemi vëllezër, në Shqipëri janë tri fe, prap vëllezër, besimi musliman, besimi katolik, besimi ortodoks. Po gjithmonë në vinë e drejt kombit e kemi marrë pa plasaritje, pa tendencë në një përçamje, pa ato individuale aty të izolume, po dhe më thonë në mas të madhe kemi shku mirë, do të shkoj mirë, se aja kombëtarja në bashkon si një gjuhë, një gjaku, një traditë, një gjenet. Edhe ligjëratat tona i kanë shërby kësaj kauzë. Dhe kanë shërby, ju veç unë, po dhe shokët e mi. Edhe shokët e mi edhe shtu që ka dardalë të ballafaqu me kohën, me proceset, ka dardali të ruse, aja, kjo, pastaj viteve 90-ta, viteve 89-ta filloj mu qfash
agresiviteti i Serbisë tash me vra më shqiptar, me burgos pak, tash me vra. I vrajke student, i vrajke intelektual, i vrajke edhe fshatarin, edhe të plisbardhin, edhe ata me kravat, edhe ma tash ashtë tash më nuk po zgjedh Serbia se u bën gjithë armik për ta. U mënu njëherë me bën klasifikimin që jo këta i më të mirë, jo kjo shtresë o mirë, po këta i në këqi, po kur e pa që tonë jemi një, atëre e shtrejë aksionin edhe më kone gjanë të rrugë, e shkelke me tengë, edhe zësek edhe shduke zërë me pa më gjallë, se kem pengu. Dhe këto ishin ato problemet që ma vonë, mas tyne vraseve, gjatë këtyne vraseve, gjatë tyne organizimeve, të homazheve, të pamës që si themi ne, ka lind një iniciativë tjetër e madhe nga të burgosit të ndërgjegjësisë politike dhe nga menatorët e nën tokës së Trepçës erdhi një kushtrim si preventiv, si mas me ju përgjegj këtyne reprezaleve serbe më ardhte uniteti kombëtar. E ai quaj lëvizja për pajtimin e Gjaçev, Plagë dhe nga Fresa. Dhe pik Qysh ka ndodhur që ju jeni përfshirë? Dhe këtu tash kushtrimi erdhi nga këto dy shtresa. Në përburgje intelektual, minatorët ishin ngujun në zgafell atje, ju jeni tri si keni, ndoshta keni mbajt, ose si mani, jo, ti, kamarmani, po ndoshta ti. Ati Maria, jo, si pas e mbajt mani as ti, dhe që ka ndodhë? Atere, o doft me u bashku, me u bo bashkë, me adha besën një tjetër, është besa Haxhizekës. Shumë herë shqiptarët, para rreziqeve, kanë ditë me u bashku, edhe kanë ditë me lidh besën, edhe me u përgadit për një rrezik që vjen edhe ishte përgaditur, edhe i përgaditur në kuzhinat famkeqe të Akademisë Serbe atyne Çubrëllovicëve e izve tjerë, për më ardhë dhejtë azësimi edhe shfarosja e këtij populli historikisht që ka ndodhur edhe më herët. Edhe më herët që ka ndodhur. Do të thonë, nuk ka qenë preservisht të një grena, po historikisht ky popull ka derxha. Dhe erdhi momenti që të formohej lëvizja për pajtimin e Gjaçev. Këtë lëvizje e morën shtresa me mirë e asaj kohe. Ata ishin e ngjyrë asaj kohe studentët. Studentët janë shtresa me mirë e një populli. Janë të padjallëzuar, janë filiza të ri që shkollohen, që pritet ardhmëria tyne, që pritet angazhimi, pritet kontributi tyne edhe ata. Edhe pikërisht të rit e fshatit Lumbardh me 2 shkurt vitit 1990 ka fillu një ma u marë një bes 2-3 muj, pastaj një plag, pastaj një gjak, edhe kështu që tu ju konsolidu radhët, tu ju formu këshillat, edhe gradualisht u bom një armat e tërë, edhe ja fillum aksionit, ku ky aksion, pra kishte suksesin, ky aksion u korrizu me shumë afrime, bashkime, pajtime. Unë kur fillum, dikon, ka 2 shkurt ka qenë Lumbardh, fillum bërkun, shka po dohet, shka duhet me bo, edhe unë për herë të parë e kontaktova Anton Gjetën në një intervjist në televizor. Dhe ja që e kuptova. Dhe Antoni thot, për që unë që e kontaktova unë me tonë televizor, po thot Antoni, një kohë, kështë në bani një trimni, dhe filloj populli, arapsot, që të në kongë dhe pjaknojnë kongën ati zotnisë. Dhe një ditë për ditë që lëna e një ahengat. O një dasmër e dishka dhe fillun arapsot mjaknu kongën. Edhe i kërë ndëgjoj kongën e vetë, edhe nëzur revolin edhe po qëtë për pjetë. Një plak i meqëm aty të o mo bre, të vraftë të zoti shka bane kështu bre, se e vrave kongën tone. Edhe kur peti momenti suknu konga ati njerit ma. Njeriu ka mundësi me vra kongën e vetë një jetë. Pra dhe së është mirë me ju këndu për zali, politika ndohet ma që ta mbyllë gjëzvetojnë e dy që të vëmna,
del në mshim kur shkop i kësaj bote, se për zalli nuk i kinohet konga që njeriu ka mundësi me e vra kongën e vet. Për herë të parë e pava në të tjetër. Po lëviz filloi aksioni studentët, filloi në pej, hajde tash zgjojmë, filloi tash iniciativa në për kuvende komunale. Dhe u themelu edhe aty ku jetoja unë në Malishev. Dhe me thrasin. Ku ma parë me 31 bon atash, sot është data 26 sot, me 31 janar të vitit 1990 vrahet Ali Kryzev në Malishev, vrahet Abdullah Mazreki në Malishev, dhe plago edhe një tjetër që sot s'dihet, edhe 11 plagosën aty prej forcave të barbarisë serbe. Alievin i kisha tafret, babgjyshta i kishë vlazë, babgjyshja Alievt edhe jimi ishim vlazë. Edhe une e organizova bashkë me kushërit e vlazëllakin, kam organizu të pamën, vërimin, edhe kur filloj levizja, më thyrën mu, mulla Gjavat, apo vjen këshill më në animu se kontributir shumë zdimat, edhe në dush, po mërë pa tjetër. Edhe më shku. Edhe kam fillu, bashkë me shokët, kemi pas suksese, dhe ma bëjnë një ftesë me 14 prill vitin 1990 bëhat në ditën e Pashkëve në kishën e Zdakoçanit bëhat një tubim fetar, po që lidhej edhe disa pajtime gjaqave aty. Edhe unë e marrë pjesë si musafir. Aty ishte me 14 prill. Edhe atëre kam marrë obligim unë ta bëj se tash aty ku bëj pajtimi në për lokale oda, mo tash ishin të vogla ato. Filloi më urrit aksioni, filloi kërkesat, njerëz të pritën me entuziazëm, njerëz kishin dëshirë me bë diçka. Dhe atëre odat ishin të vogla, oborët e vogla, i më detyru unë me bë organizimin për pajtimin e gjaqeve në xhaminë e Bubavesit, ku sot quhet xhamia e pajtimit. E kemi emru. Dhe aty na u majti Zllakoçanit, tash po du unë me emitu Zllakoçanin dhe po du diçka ashtu me ban. Ishte rrezik se ishëm në gjendje të jashtëzakonshme. Nuk kishëm drejt 3 shqiptarë më bë bashkë. Duhesh nxjerr le për organeve të shërbimit policor, mirërisht atëherë akoma që në hala kishëm do kompetenca policia, akoma hala. Dhe unë doj 4-5 ditë përpara ishëm përgatit me u falë 27 gjaqe në Buaves. E disa plagja nga trese. Kishëm grumulluna, kishëm përgatit, po marë më bë falja zyrtarat. Dhe këshilloj me shokëtën e duhet me shku me i lejmru organet. Ishte një djalë, një fajk Jasicin nga rrethi i tash komuna Jonikut. Kështë ardhë punëtori i ri në Malishev, komandant policie, ishte në roni tjetër, nuk me njefte, as nuk e njefsha. Tho, zëtë komandant, kam një kërkes, ishte me 26 prill, dita Bajramit, dhe kam një diçka të veçantë, kam u falë një gjak aty, që edhe me të kalëzu adene. Tha, mirë, ti emni tha Mulla Gjavat, tha, tërgëm ti mu, kretë qëllimin e aksionit, është atë më kishë njëjaj, masu u falte, Bubaves do më Bubaves. Se ishte atëre, diçka më ndohë, kishë më dëshirë, dikush të bëndë diçka, të blevizë diçka. Po jo komandant, një gjajbër ka më falë një plagët, jo diçka, ja, ti dush me më kalëzu mu. Dhe ta shune, me i kalëzu, nuk i besajshna. Mos me i kalëzu, kishtë në dëgjuaj, qka më ndodhë, komandant tash, po e mirë, dita Bajramit vinë njerëz aty, po të kalëzoj ka më fali, gjak për burë, s'ka me diçka tjetër. Tha, jo, tush me më kalëzu, po të kalëzoj. Kërë më thaj, dëgjë, tha Mulla Gjavat, unë, tha, do të vi në Bubaves me patrullën time. Kishin shku masat e dhunshme në stacion Malishevës, kishte Serb, kishin arë nga Serbia, nga Bosna. Duke nga Bosna, nga Serbia, nga vene tjera në Vojvodina. Tha, unë ata do me lëshun pushim. Dhe unë du me marë aksionin, përgjësin, edhe marë me të mbroj ty, edhe atë pjesë aty dhe pa u vra unë, kur s'ka mu vra. E që po mdelë këtu. Edhe unë i tregova, kretë që ka me ndodhë. Kemi thirë shumë njerëz, kanë mu fa disa gjaqe, të ta majmë aty të një kënaj kongë, në recitale,
kisha të në bona bina, të ishte tani më të bim, dhe ndodhi kjo, me 26 prill, vitin 1990, dita Bajramit, sa falën Bajramin, kishëm bona binën, mjetët zmadhimit zonit, kishëm shkru pankarta në derën e xhamis, që nuk e harroj kur, ishte shkru me një parollë. Edhe e shkruante Muhammed Pierraki. Dies past, profesor Antoni thotë Muhammed kjo e ranë për mulla zvatin, mos shikoni kisha, mos shikoni xhamia, se feja shqiptarit o shqiptaria. Në derë xhamis për pavecit. Mulla zvat që po thuti, thërë profesor, e ranë është pak për mu, po e dënë koha. E dënë koha se na duhet më këfjell, si im para një rrezikut madh. Edhe çuditërisht kjo parull ka qenë që disa kolegë mi, ma ka pa për të madhe, në xhamit më pavecit shku, ma shikoni kisha, nuk është qëllimi mas me shiku kisha xhamia. Sa të kem njën objekte tona fetare që njeriu e shpreh vullnetin e besimin e dëshirën aty. Nuk kish mesazh mas shikoni, po ish mesazh mos u përçani për kisha për xhamia. Se feja shqiptarit është, dhe më thonë, si çështje obligative e rëndësishme parësore ishte na të forcohemi edhe të okupimit serb. Ta dim atë dhem të bëjmë shtetin, pa të refeli ki liur në dhe bërshkadush. Kjo ishte. Po dikush, a që nuk ka pa larkë, që ka pa vatë mështu, ma ka pa për të madhe dhe qërë gjavati. Dhe, që ka ndodhë të, diçka tjetër, në këtë xhami, ditën e Bajramit, 5 prifta kanë ardhur në tubimin e pajtimit gjatë që ka qenë 5 në bin, se kanë qenë edhe 10, 20 kanë qenë poshtë, tjerë mas që i kanë si spektatorë.